Sosra nuk kem ken krejt atë. Nuk di me fillu, ma sa rajnë, dy që me thonë, rajnë që sratë. Paka shumë që apo nuk, në shme në shpiku? Në shumë në ja baja, po. Edhe pa dashi banë shumë punë. Ka të në tukë të djekë me benzin? Ja, ja. Ka pas dhe me njërës? Ja, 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 ja. Ka pas në i konflikt familjar, a debat momentit, a... Më në asë sanë, më të halë. Po pëse për është? Ju e një nëna, vjera? E vjera. Po si ka qenë arsye, sepse policia thot që ka tentuar të të djekë kunatën dhe vjerën me benzinë. Ja, si qëndronë e vërteta? Ja, ja, nuk e në djekë. Unë jam vjera, vaza, nuk e në djekë. Ka tentu me ju djekë, ka provu me ju djekë? Po të shë... Keni pasë shërë? Një konflikt? Jo, asë i herë. Që ka nëllë të mërë? Pëllë se si përru, ha? Që ka nëllë? Ka nëllë. Një është që a bo? Që është bo? Së po zhjome, jo. Po bro, Po, po zhjome e punë, po. Për fatë mirë shpëtu? Po. Kër zhjome s'ke në kej, asë një sënë. Po pëse ka arë policia? Asë një sënë. Po arë u zhjome, s'ku shë zhjome të punë. A jini vetëm të shenë shpi? Unë po. Ku nëllët nusja? Zigja. Po vajza? Vajza është po... Si quen ju? Angelina. Angelina kush? Palushqaj. Pra ju keni shpëtu për pak? Ja marrë po, sësë... Pon, për pak. Pështu më përna kanë? Po pra, po ka dasht ju djek, apo jo? Ja, ja. Vajzen? Ja, ja, s'ka desh me në djek, vajtë. Bat e madhe, apo... Po pse është bëhe madhe, që ka nuk? Pra, është ju si pas ju është bërdi qka më madhe se ka qënë realisht? Apo... Që ka pasë realisht, mi që është bëhe madhe? Asë i sënë, s'ka pasë.